Atëre, ja ku janë disa shkronja në rër. Kuj do t'i shkruaj mesazhin më të gjatë që nuk do doje kur që të ta fshinte një dallë deti? Vetë një personi që unë kam mirë njohje, dashuri dhe vlerësimin më të madh në univers është nëna ime. Vjoj me notën tjetër. Sol? Sol. Oho, jemi në klasë, është një drasë e zezë. Çfarë do t'i kishe shkruar një mësuese jetë, ti ke studiuar në lice? Po. Që në lice, për shembull, mund të t'ketë thënë, ti nuk do bësh artist, ta ka thënë një apo jo? Po, ka që e kanë thënë dhe mund edhe ta ke menduar, po se kanë shprehur, po ka që edhe kanë thënë. Po, atëherë çfarë do t'i shkruaj kësaj mësuese në drasë që ta lexonte e gjithë klasa? Do t'i lija thjesht një autograf edhe një puthi nga të dy faqet. Një notë tjetër, please. Do. Do. Shi gocat. Qa kemi? Nëse kjo, nëse ajo do të zbriste nga publiku me një bluzë të tillë, çfarë do mendoje? Algert që të gjeti. Okej. Pastaj dhe i thosha, e ke vesh bluzën mbrapë shpirt, këtheu se flasim shpise, jo në publik. Okej, a pse je këshu irë? Jo. A jo, me që se dhe këtheu në shpinë, në kuptimin, në shpinë e saj, apo në shpinë ku jeton ju të dy? Ku jeton ju të dy? Së do shkoj ku jeton ju të dy? Pra plumbat nuk janë dedikim, kënga me titullin plumbat. Mund të jetë një dedikim i vjetër, por jo i ri.